të dashur të lëshikus të televizionit të shqiptarve të Amerikës, gëzuar pashkët. Sot është dita e bekuar e pashkëve për besimtarët katolikë. Por, cili është kuptimi i pashkëve? Kër flasim për fesën e pashkëve, si zakonisht, jemë suar të mendojmë si një ndërfesat më të nësishme të fesë kryshterë, katolike, ortodokse, protestante e tjerë. Por, kjo fest ka originën edhe më të lashtë, pra para se të eksiston të besimi kryshterë. Pashkët ishin një feste popullit të zjedhur të popullit të Izraelit. Historia e kësaj feste është shumë e gjatë e ndërlikuar sepse ka të bëjë edhe me tërë historinë e shëllbimit të hyjit që kishtë realizuar në përshekun me popullin e Izraelit e më vonë me mbarë njërzimin. Fjala, apo termi pashk, apo pas over, nga fjala latine pashka, apo prej hebraishtes, pesa, që do thot kalim. Pashka është kalimi i hyjt, që ka përceu shtëpit e Izraelitëve ndërsa gotiste dhe ndëshkonte ato të Egyptianve, si pas Biblës së vjetër në kapitut e sa në 12, 13, 23, 27, krasuar me Izraelitët në tora në saj në kapitun 31 dhe 5. po që është pashka Izraelite? Dhe njështë pashka ishte një fest familjare. Kërmtojnë natën në dritën e hënës së plotë të kujnoksit pranveror në datën 14 të muajt Abib, apo të kalinjive të ashtu që Nisan, në basë mërgimit. I dhëroj yllit një kafshë e re e sa ponindur gjatë vitit për të të requr vekimin hynor mbi kopen, pra një qingjë. Viktima duhet të ishte një qingja po një kets mashkull pa të meta, dhe nuk duhej thyer as një kock. Gjaku i kësaj kafshe ruesi i shenjtë duke lyer hyrjen e çdo banese. Sipas dhjatës së vjetër të gjitha këto tipare të bëjnë të mendojnë se Pashka ka një prej ardhje shumë të lashtë. Ajo mund të jetë edhe flia që ju dënt i kërkojnë faraonit për të shkuar në shkretir. Prandaj Pashka mund të jetë edhe më hershme se sa vet Mojsiu apo dalja e Mojsiut nga Egjipti por ajo që e bëri këtë fes të madhe, dhe vendimtare është pa dushim dalje e poplit të Izraelit nga robëria egyptiane. Pra, pramvera më e madhe është ajo kur hyj e liron nga zgjede e egyptiane e robëris në përmjet një varg në providenciale në cilat më shkëllqyshmja shfaqet me antë shfarosis së paralindurve egyptian. Ajo që ja vlen të theksojnë, pra është që pashka përkonë me qlirimin e Israelitve, ajo bëhet për kujtimorja e daljes, njarja kërësore i sorisë të tyre, dhe kujton yin që kishë gotitur Egyptin dhe ka kërësuar besimtarët vet. e vetë. E kujto tjetë që këtej e tutje kuptimi i pashkës dhe i emrit e emrit të sajtë të ri, pas over, paska, pase. Prandaj, që e brejt e kremtojnë pashkët, si dhe në konë e Jezu Kristit, si dhe në kohën e sotme, do thot pikërisht për kujtimi i asaj ngjarje historike kur yji shiroi popullin e Izraelit për të robërisë shekullore të faraonit. Kështu që festa e Pashkëve të hebrejve është pothuajse një sintezë e tërë historisë së popullit të zgjedhur të hyrë. Pashka e Jezusit apo ajo e krishtera është diçka më ndryshe, diçka më lart. Gjykimi, dënimi, mundimi dhe vdekja e pafajshme e Jezu Krishtit është në përputhje me festat e pashkëve të ebrejve. Me gjitha të, dhe si të gjitha gjasë, vdekja e Jezu Krishtit përputhet me vigjilin e pashkëve në vitin e 30, dit në cilin flioshin viktimat e pashkëve në tempu. Ishte e pra dita e premte, pasi që në atë vit pashka pinte në ditën e shtunë. Kur kaloi e shtuna, pra një dit pas, gratët cilët kishin për cilë Jezusin, nga Galilea, shkuan të gvari, për ta përvojtur trupin e Jezusit duke lyër ata me të mirë, duke shkuar të vari, e gjetën varin e zëbrazur dhe dhe gjuën këto fjalë, a ju në gjabë nuk është këtu. Pra pashka e kryshterë është një vazhdimësi i pashkve hebraike, është përso smëria e tyre, për pashkët e ebraike për kujtojt kalimi, apo shërimi një popullin nga roberia egyptiane, ndërsa në pashkët e kryshtera, për kujtojt dhe kremtojt mundimi, vdekja, në gjallja e Jezu Krishtit, si kalim përtej robërisë i roberisë më për në lirin e bive të hyjt, darka e mrame, është lajmi profetik i këti misteri, vdekja dhe në ishin konfirmimi ti, ndërsa nështë, Eukaristia është përkujtimi i mundimeve, vdekjes dhe ngjalljes së Jezu Krishtit. Pashka Jezu Krishtit është po njëjti kalim, apo gjaku i është shpëtim për njerëzimin që hyjet ka përcej dhe të mos dënoj, por të fal popullin e tij për meritat e Jezu Krishtit. Jezu Krishti është qëngjë shpërtimtar. Ktu shprehet shumë mirë edhe nga vetë Shën në letrën e parë drejtuar Korinthianëve pastroni për e të vjetër, që të bëhe një brumë një ri, si kurse jeni edhe të pa brumë, sëpse Kristi, qenjë gjithë një, një, një pashkëve, të një më është i flijuar. Unë gjithë kalimin për e pashkës së vjetër, në pashkën e kryshterë, e nëmizojnë pikërishtë për e darkës së fundit, për e brendë, i se darka e pashkëve, dërsa për kryshterët u bë eukaristia. Në një përfundim pa tjetër të ushtuar, kjo pjodje. Pse të kryshterët e kanë quajtur veprën shpërblimtarët të Jezu Kristit me të njëtin emër si të pashkve të ebrejve? Sepse pikërisht në këtë vepër është tërguar mërshira pa kufi e hyjt në përmjet Jezu Kristit në të bjër të mbar njërzimit. Në këtë njarje, përëndia është tërguar si atë, si kurse thot edhe vetë shëngjoni, vërtet yj, aqifortë, e deshi botën sa që dha në të vetmin birën e vetë, këshu që se cili që besonë në të dhe të mos birët, po të ketë jetën e pasosur në undjilin si bas gjonit në kapitullin e tretë në 16 jetën. Në përmjet një gjallje se Jezu Krishtit, bëtësinin zbritit dhe durata e shpirtit të shenjë, si zbatim i misterit të veprës të shërbimit, apo të shpëtimit, është pikërisht misteri i pashkve të krishtera. është misteri i pashkve tona. Të krishterët, për shdo të djel, që për 2018 vjetësh, e përkujtojnë këta mister të pashkve, pra misteri në shpëtimit të tyre, e në veçanti, në mënyrë kremtore përkujtojnë me festën e pashkve, të cilës i paraprin një periull përgatitore për e duzet ditësht që vidhojnë me të mërkurën e përhime dhe quet koha e kreshmëve. Festës e pashkve i paraprin java e madhe, cila fillon me të djelen e laurit apo të palmave dhe përfondon me të reditëshin e pashkve. Dhe krejt në fund, duhet të eksuar se festa e pashkve, e sidomos liturgia e saj, është shumë e begaqme dhe shenja dhe simbolet si që, që janë bekimi i ujtë, bekimi i zjarit, bekimi i bukës, së pa brume, e vezve, e shumë pjesë të tërditës kishtare, sidomos me vigjilin apo natën e pashkve, para bekimi të ujtë janë po me atë ujtë që pa gëzoshin antarët e rinjë që përqafonin fen e kryshterë. Të dashur të leshikus të televizionit të shqiptarve të Amerikës, të krishterë, ju rojë të gjithë e gëzuar pashkët. Mos harojmë se për shkak të diferencave të kalendarit Gregorian dhe ati Julian dhe për faktin që feja ortodokse e she festimin e pashkës vetëm pas kalimit të pashkëve që fute pas over, atere kremtimi i pashkëve të krishtera ortodokse këtë vit do të jetë një javë më vonë sepse pashkët katolike nështë apo pashkët protestante. Pra, ju hërojnë të gjithë besimtarët e kështerë, gëzuar këtë fest të bekuar, gëzuar pashkët.